Endri Çekiçi mos ka bërë gol në zemrën e Megi Pojanit. Megi Pojani gjithmonë ka qenë shumë rezervuar për sa I përket jetës së saj private. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ndonse nuk I ka shpëtuar vëmendjes së mediave, por duket se tashmë nuk po fshihet më. Megi është duke shijuar disa ditë pushimesh në ishujt egzotik të Afrikës, por duket se nuk është vetëm. Ajo ka publikuar një foto nga ishulli duke darkuar, por tavolina është e njëjtë me atë tek fotoja e futbollistit shqiptar Endri Çekiçi. Endri është futbollist me origjinë nga Pogradeci, I cili ka luajtur me kombëtaren shqiptare dhe momentalisht luan për skuadrën Konjuja Sport në Turqi. Me sa duket, këtë herë Endri ka bërë gol në zemrën e Megit dhe dyshja ka nisur një romans të re dashurie.